për t'u larguar nga Shqipëria dhe për t'u dhëtuar drejt Gjermanisë aty ku do të marrë pjesë në samitin e Muniut. Ajo që do të theksoja Esmeralda është se përgjatë gjithë këtyre orëve të para të mëngjesit që ekipi Euronews Albania ndodhet në aeroportin e Rinas, si të kemi parë një po themi masa mjaft të fortë sigurie dhe një prezencë të lartë të policisë së shtetit, por edhe të agjencive të tjera ligjzbatuese, të cilat janë të ngarkuara për të ruajtur rendin, sigurinë dhe për të shmangur çdo incident të mundshëm në këtë ditë të rëndësishme ku një nga po themi personalitetet më të rëndësishme të politikës amerikane, por edhe më gjerë politikës botërore mbërrin në Tiranë. Rruga e Rinasit Esmeralda, ka informacion për sërish edhe një pyetje. Kush e pret sekretarin Blinken në aeroport? Nuk ka një informacion zyrtar të paktën deri në këto momente lidhur me po themi stafin zyrtar të ngana e palës shqiptare për pritjen që do i bëjnë pritjen zyrtare që do të bëhet nga ndaj sekretarit amerikan të shtetit, por ajo që nisa them është që të gjitha përgatitjet që janë bërë qoftë në aspektin në pjesën e aeroportit, por edhe në të gjitha rrugët ku do të kalojnë kolona dhe autokolona e zotit Blinken, do të jenë të bllokuara për gjatë gjithë kohës ku në këtë rrugë, pra në autostradë, në rrugën e Rinasit, por edhe në pjesët e tjera të rrugëve të kryeqytetit, nuk do të ketë qarkullim të tjera të makinës. Pra, pjesa autostradës apo edhe rruga e Rinasit, ndoshta për të gjithë ata që do të kenë rrugë drejt aeroportit ditën e sotme, nuk do mund të qarkullojnë fillimisht nga ora 10:30 deri në orën 12 dhe më pas në mbrëmje nga ora 17:30 deri në orën 20 të mbrëmjes.